Shumë bashki të vendit janë futur në kolaps financiar e rrezikojnë falimentimin për shkak të fryrjes së administratës dhe mosvjeljes së taksave. Debati për kolapsin financiar ka përfshirë edhe Bashkinë e Korçës, që të ardhurat nga taksat nuk mbulojnë dot as pagat. Në mbledhjen e fundit të Këshillit Bashkiak, Devis Osmani, këshilltari i opozitës, denoncoi situatën financiare ku është zhytur kjo bashki, pasi sipas tij, administrata është fryrë me 1122 punonjës. Duke publikuar projekt buxhetin faktik të vitit 2024, Osmani u shpreh se fondi për pagat përllogaritet në 902 milion lek, ndërsa në total nga taksat mblidhen 739 milion. Në kundërpërgjigje, kryebashkiaku i Korçës Sodiraq Filo shmang sqarimin për faktin se fondi i pagave nuk mbulohet dot nga të ardhurat e kësaj bashkie, por sipas tij, pagat përbëjnë 46% të buxhetit sepse marrin fonde edhe nga qeveria. Ne kemi sot një bashki e cila realizon të ardhura prej rreth 739 milion lek në vit nga taksat dhe tarifat që u mbledh qytetarëve, në një kohë që për pagat e tyre, për shpenzimet e tyre personale, ata harxojnë 902 milion lek. Këto të ardhura janë vetëm për pagat e këtyre pushtetarëve, do të thotë që në këtë rast ne qytetarët korçar nuk kanë nevojë fare dhe këta 1122 punonjës që sot paguhen nga taksat e qytetarëve korçar, nuk kanë pse të jenë më pjesë e kësaj bashkie. Shpenzimet për paga, ato përbëjnë vetëm 46% të buxhetit faktik të bashkisë për vitin 2024. Pra, në rast se i referoheni atij buxheti, do të shihni buxheti i cili është i përbërë jo vetëm nga të ardhurat që bashkia siguron nga taksat dhe tarifat, por edhe nga transferta e pakushtëzuar që ne marrim nga qeveria shqiptare dhe nga transferta e pakushtëzuar sektoriale. Një tjetër denoncim nga këshilltarët e opozitës është mungesa e investimeve që vjen pikërisht nga mungesa e fondeve. E më e penalizuara është infrastruktura arsimore, por sipas kryebashkiakut Filo, këto akuza kanë prapavi politike. Në arsim dhe në parashkollor, ku për vitin 2024 kjo bashki thotë që ne kemi realizuar rikonstruksione për shkollat 23%. Do të thënë nga një realizim i cili duhet të ishte në vlerat minimale të realizuar i plot, sepse bëhet fjalë për arsimin bazë dhe parashkollor, kjo bashki ka realizuar vetëm 23% të këtyre investimeve. Dhe kështu janë dhe zërat e tjera të shpenzimeve, të cilat janë të gjitha me shumë mangësi dhe shumë pak investime për këtë qytet. Jam i prirur të besoj që janë deklarata politike, me të cilat përpiqet të bëhet një lloj zhurme për të sfumuar, besoj unë, rezultatin e zgjedhjeve. Në mbledhjen e djeshme do të kishin mundësi të votonin bashkë me ne edhe për 2 projekte të rëndësishme, siç ishte rikonstruksioni plot i shkollës Sotir Gura dhe rikonstruksioni plot i pallatit sportit Tamara Nikola. Në mbledhjen e fundit të Këshillit Bashkiak, opozita akuzoi për mungesë transparence, keq menaxhim dhe fokus të tepruar të shpenzimeve administrative.